Po çmimet si mas rrogave këtojt janë manatëse jashtë. Cilë çmimi duke ma shtrejtë? Të gjitha janë shtrejtë. Na kemi rrogat e vogla. Ki popël zoro këto, pra ta, ja, këtë qojësit këtë moshuar nuk kam e tëri jashtë një. Këtë kanë i kanë dolë jashtë. Qato që kanë betën, dë vetër, qato duplo i mojnë, ja, ja. Një 120 dinar jashtë malirë janë. Me do me që këtë dolim prasim? A, shumë i kam unë gjemë të jashtë, ato tërgojnë. Sa o shta gje kje, sa o gje, sa o gje. Do një që ndikojnë qmimet në blerje si vjetë? Ndikojnë shumë, po është puna kryesia, është hajdut. Nuk ka punësime, nuk ka kurnisen edhe ikin, këtë kanë metën vetëm njerëzit e moshuar. Këtë trukush s'ka metë. Vështë edhe një pyqje shkurt. A mendoni që me këto qmime që janë rritë si vjetë, kanë ndikuar që të bëni blerje më pak? Se sa vitët e kalimit? Nuk bënd të ajoja, këtë blenë apet, qashto. Ten minutin e mram, blenë këtë, ten minutin e dekjes. E sa përsila bajrami si, ma fole mua ta. Mua të e këm kriju, ne kam hazër ata, sa problem, po qëka të bëjmë me një person, qëka të bëjmë këtina, ja sa më nëhët këto. E në kur gjo nuk shqitët. Ska kush me blenë, ska kush i hanë. Me një kohë, kesh tek, u bëna veti diti, mas një kohë, veti nënti, rrasha pet veti diti, pse prej papunësijës, i kënë rinia, i kënë ketë, e ne prej papunësijës.